5 persona janë arrestuar nga policia të dyshuar si të përfshirë në konfliktin me armë para gjykatës së Lezhës, ku mbeti i vrarë 33-vjeçari Endri Betaj dhe 4 të tjerë u plagosën. Në pranga kanë rënë Mihail Ndreu, ish-kryetari i Partisë Demokratike të Lezhës, Alban Deda, Ermal Ulashi, Sokol Sedia dhe Viktor Burzhani, ku dy të fundit kanë mbetur të plagosur gjatë shkëmbimit me armë zjarri. Pavarësisht konfuzionit të krijuar nga dëshmitarët e ndryshëm se përplasja me armë ka ndodhur në sallën e gjyqit, drejtori i policisë së Lezhës e hedh poshtë këtë version. Sipas Muarem Furikut, konflikti me armë ndodhi në obor, ndërsa gjurmët e gjakut brenda në gjykat mbetën pas hyrjes së një të plagosuri. Nga deklarimi që roja civile e shërbimit të mbrëmshëm në gjykat deklaron se një nga të plagosurit e ka tërhequr brenda ambienteve të gjykatës për t'i dhënë ndihmë mjekësore, pasi ai ka pasur edhe njohje me personel të gjykatës. Drejtoria e policisë qarku Lezhë, bashkëpunim me prokurorinë e rrethit, në përfundim të veprimeve procedurale, ka arrestuar shtetasin Alban Deda, Viktor Bërshemi, Ermal Lulashi, Sokol Sedia dhe Mihail Ndreu. Një ditë më parë në territorin e gjykatës së Lezhës, dy fise u konfliktuan me armë për çështje pronësie. Mësohet se prej kohësh familja e Mihail Ndreut, ish kreu të PD-s, dhe vëllezërve Nikoline dhe Zefit ishin në konflikt për një sipërfaqe toke në bregdetin e Shënqinit. Para ditën e së premtes do të zhvillohej seanca gjyqësore po për këtë pronë. Por njëra nga palët e pakënaqura nga rezultati deritanishëm i gjyqit nisi konfliktin që në oborin e gjykatës, i cili përfundoi në nxjerrje armësh ku dhe mbeti i vdekur një person, 4 u plagosën, ndërta edhe 2 banorë që s'kishin lidhje me konfliktin.